Bashkia Lezhë po punon për përmirësimin e rrjetit rrugor në gjithnjësitë e saj administrative me synim për të lehtësuar banorëve lëvizjen dhe krijuar mundësi të reja në zhvillimin e biznesit, turizmit dhe jetës sociale në komunitet. Në këtë kuadër, sapo ka përfunduar së ndërtuari aksi rrugor i UNAZ-s në Shëngjin, i cili prej vitesh nga mungesa e investimeve ishte bërë i pakalueshëm për automjetet e banorëve të lagjes në afërsitë e portit dhe pushuesve të shumtë që frekuentojnë bregdetin e plazhit të Ranës së Hedhur. Administratori i njësisë Shëngjin, Bjordi Malaj, shprehet se kërkesat e banorëve për ndërtimin e këtij rrugkalimi nuk janë më premtim, por realitet. Ky aks rrugor me gjatësi prej 2.6 kilometrësh do ndihmoj dhe do i vinë ndihmë dhe vetë banorëve, të cilët e kanë kërkuar shumë herë investimin e këtij lloji, por do jetë dhe një zhvillim për pjesën e Ranës Hellun, e cila mendohet që kjo rrugë të lidhet me rrugën Shëngjin Velipoj. Bashkia Lezhë, investitore hartuese këtij projekti me vlerë 39 milion lekë, që po realizohet me mbështetjen e Fondit Shqiptar të Zhvillimit, duke respektuar kërkesat e banorëve të lagjes dhe pushuesve, ndërhyri dhe tani gjithçka ka ndryshuar. Në gjithë këtë aks, me gjatësi 2.2 km, po hidhet shtresa e fundit e asfaltit. Banorët e kësaj lagje shprehin vlerësim për Bashkinë Lezhë. Për punën që është bën këtu, është bën një mrekulli. Jo vetëm për këtë ku jena ne këtu, por për komplet këtë zonë. I ka dhënë një shije tjetër. Dhe falënderimet e mia janë për Bashkinë e Lezhë. Dhe çfarë them, inshallah do ta mirëmbajmë na. Ja zërisht kënaqur me të, edhe kena vuj shumë për rrugën. Falenderoj Bashkinë, zotin Pirindreu, administratorin Ishtini dhe zotin Malaj. I falenderoj me gjithë zemër që janë kujtu me të vanë për këtë rrugë. Na kanë nxerr, si i thojmë ne, musliman xhenet. Në ndërtimin e asfaltimin e UNAZ-s Shëngjin, spikat puna cilësore e kontraktorit BAMI që po zbaton gjithë standardet e parashikuara në projekt. UNAZ-a Shëngjinit do të lidhet dhe me aksin e ri rrugor Shëngjin Velipoj, i cili është në ndërtim e sipër.